12 universitete publike të vendit tashmë kanë drejtuesit e tyre për 4 vitet e ardhshme. Pas zgjedhjeve të 30 korrikut që u zhvilluan një ditë më parë, tashmë kanë dalë dhe emrat e rektorëve që do të jenë në krye të universiteteve. Në Universitetin e Tiranës do të jetë Artan Hoxha, në Universitetin e Arteve Kastriot Caushi, në Universitetin e Sporteve Agron Kasa, në Universitetin Politeknik Andrea Malishari, në Universitetin Bujësor Fatbar Sallaku, në Universitetin e Mjekësisë Arben Gjata, në Universitetin e Durrësit Ksanela Sotirovski, në Universitetin e Gjirokastrës Bektash Mema, në Universitetin e Shkodrës Suzana Golemi, në Universitetin e Florës Roland Zisi, në Universitetin e Korçës Dimitër Bello, në Universitetin e Elbasanit Skënder Topim. Në fakultetit e Universitetit të Tiranës janë përzgjedhur dhe dekanët që do të jenë në krye për 4 vite të ardhshme. Në Fakultetin e Shkencave Sociale Edmond Rapti, në Fakultetin e Drejtësisë Sokol Mëngjesi, në Fakultetin e Gjuhëve të Huaja Artur Sula, në Fakultetin e Ekonomisë Dhori Kule, në Fakultetin e Shkencave të Natyrës Spiro Drushku, tek Instituti Fizikës Bërthamore të Zbatuar Brunilda Daci, tek Fakulteti Histori Filologjisë Sabri Laçi. Për Universitetin e Tiranës ishin 3 kandidat për rektor: Artan Hoxha, Mimoza Hafizi dhe Kozeta Sevrani. Por Hoxha kryesoi me 54% të votave. Në 12 universitetet e vendit kanë ndryshime në drejtues: në Universitetin e Tiranës, në Universitetin e Bujqësisë, në Universitetin e Korçës dhe në Universitetin e Shkodrës, ndërsa pjesa tjetër janë rizgjedhur sërish. Pesha më e madhe në zgjedhje është e pedagogëve, pasi studentët kanë vetëm 10% në përzgjedhjen e organeve drejtuese. Pas dekretimit tek presidenti, drejtuesit e zgjedhur nga votat e pedagogëve dhe studentëve do të marrin zyrtarisht detyrën. Këtë vit, pjesëmarrja e studentëve ka qenë më ulët se 4 vite më parë, pasi shumë prej tyre i ka kontestuar këtë zgjedhje për shkak se po zhvillohen gjatë periudhës së pandemisë. Vetëm një ditë para zgjedhjeve, një grup studentësh patën takim me kabinetin e presidentit Meta për problematikat në zgjedhje në Universitetin e Tiranës, ku i kërkuan që të mos dekretohet rektori që do të dalë nga zgjedhjet e 30 korrikut.